shku në stacion se thash më çoni në burg. Në kohën kur jam kon në burg, kum nejt 12 ditë në grevë për që më kanë marrë pa faj. Unë e kisha bo një pyetje veç pse jam këtu. A e njihni të dëmtuarin? E njoh si, s'po di me thonë si person. Edhe që kena pas ma herët që na ka shkru gjobë në Fushë Kosovë kur jena konë. A keni pasur ndonjë konflikt me të më parë? Jo. Si dhe kur e keni marrë vesh që i dëmtuari është sulmuar? Prej mediave. A e keni ju ndonjë ide pse mund të jeni i përfshirë në këtë rast si i dyshuar? Jo. A keni poseduar ndonjë veturë të tipit BMW në këtë periudhë kohore me 29 prill 2020? Po, u po e të zokit tem, nuk e kom pasur në punësim kur ka ndodhur koha, tabelat Vjenës. Ju tha që është shqiptuar gjobë prej të dëmtuarit me Rexhep Fazliut, prej të dëmtuarit, në Fushë Kosovë. A Po. Ku keni qenë duke punuar? Jam menaxher i përgjithshëm në krejt pikat ku kompania punoj. Në atë kohë kur keni punuar ju kush ka qenë pronari i asaj kompanie? I njëjti. Menturi. Menturi. Beqiri. Pronari i kësaj kompanie, zotri Mentor Beqiri, a ju ka porositur me ndonjë detyrë tjetër jashta marrëdhënies së juaj punës, konkretisht, a ju ka shtyp ndonjëherë me marrë pjesë në kërcënim të ndokujt, sulm të ndokujt? Asnjëherë. Yes. Përveç gjobës që ka Fushë Kosovë që e ka prezent, a keni ori qoftë personalisht qoftë prej punëtorëve të Ma vonë. tjerë me të kallzu si menaxher kemi gjatë na kontrolloj se na shqiptojnë me gjobë se i rrallë qësaj. Ma vonë kum dëgju. Qa kem dëgju? Kum dëgju që na ka shënu një gjobë, ke konë është një muaj ma vonë. Se di sa i ka. Ku atë? Në Mitrovicë në Proper. Proper Pizza. A kujtohet a ke qenë me Shpëtim Tahirin atë ditë? Ja, në atë besoj që kem qenë me Shpëtimin. Shpëtimi zakonisht, Shpëtimi ku menaxheri betonierkës, e ka menaxhu betonierkën. Kena mujt me pi kafe, në mëngjes kena mujt, por nuk më kujtohet që kena qenë ashtu në atë ditë, që kum vejte, s'di, s'më kujtohet. S'më kujtohet a kum nejt, a s'kum nejt. Ashtë ditë, janë kohë ditë e zakonshme, nuk është ditë diçka që duhet mi dallu në qatë ditë. Një pas nëjë sen keqe me të dëmtuarin të çështjes. Jo, kur. Jo, se si kompani që ka një pas. Unë personalisht kur s'kum pas. E si kompani kështu ta kemi dëgju që do thonë, e ke pa dikon e keni sy të keq. Jo, jo. A keni dëgju që kompania juaj do të thonë ka pas Jo. Në një ja, në të na shqipton shumë gjobë ose Jo, jo. Iliri, në kohën kur më kanë thirrë policia, unë më kom me Ilirin kërë. Po. Më kanë thënë policia hajde në stacion. Po. I kom thënë keni nalë Mehmetin nuk po vi në stacion. Nuk kem shku në stacion se thash më çoni në burg. Edhe nuk kem shku në stacion të policia hiç s'kem shku me deklaratë. E ke çu Ilirin? E kom çu Ilirin që çu a? Urdhna? Në çfarë cilësie? Dhe që kom çu. Pse Pse po më thirrin, ç'a po më thirrin, se disha ç'a po morën. Po kush është Iliri që më pranon informacionin nga policia? Urdhna? Kush është Iliri? Si ka jap informacion Iliri? Si ka marrë? Ja, ja, si ka jap sa. Më ka thonë me i pionit, që më ka kallzu kush është policia. Se si shku t'ja e tu, da apo çka? E kanë nalë Mehmetin për stacion shku. Ha? E kanë nalë atë Mehen, e kanë çu në 40 për stacion shku. E tash apo na ka dhënë? Po. Masi nuk i ka dhënë informacion Iliri. Po. Ka e kupte Iliri kush është hetuesi i rastit që për ta dërgu fotografinë e tij në telefon fare. Hetuesi, kur më ka thënë në telefon u prezantu me emën. Jam ko bashkë me Ilirin të shkuar në Prishtinë. Iliri veç më ka çu si person, si foto më ka çu. Po ti e pas e ditë emrin. Emrin nuk më di, po s'kom dëgju focën. Ke një të lytë edhe te, po kam S'di. ke lytë ti, po u Unë jam pak i mang në çastin internetit, se nuk unë veç Facebook di me përdor, di sa më shumë jam i mang shumë. Facebookut fotografi. Po po, çto unë di me përdor, po tham, jam i mang shumë edhe Iliri më ka çu. Iliri më ka dërgu fotografi. Asnjëherë unë, si Behar, nuk e kam dëmtuar të dëmtuarin, edhe asnjëherë unë si Behar, edhe masi ka ndodh, edhe pa ndodh nuk ju merr me ta as me jetën e tina, asnjëherë nuk ka pas sen të baj me mu, unë e krejt ja kom lu ligjit, në kohën kur jam kon në burg, kum nejt 12 ditë në grevë për që më kanë marrë pa faj, e Pa kom hongër pa pi hiç? pa hongër pa pi. Për shkak që mu ka bo një padrejtësi që ku menu që mu ka bo e padrejt, mu që më kanë marrë më kanë pru këtu. Kam punuar. Në Betonjerë, te Mentor Beqiri. A mund t'i tregoni gjykatës nëse e keni njohur personalisht të dëmtuarin Nexhat Fazliu? Për herë të parë nuk e di ku e kom taku, unë e kom taku, jom kon në atë natën Proper Pizza e di që kam qenë prezent. Çfarë roli ke pas ti qatë natë kur u ardhë ky, a ke pas ndonjë rol? Nuk e di sakt, nuk e di. Ndoshta jam kon tu pi kafe për qef. A je përfshi muhabet me të a? Ju, ju, ju. A ke diskutu? Ju, ju, ju. A ke pas pas këtij rasti ndonjëherë ndonjë konflikt verbal, personal, privat apo profesional me Nexhat Fazliun? Ju, kurrë. Veç në gjyq qëtu. Unë e kisha bo një pyetje veç pse jam këtu. A din, qët pyetje ja kisha bo dikujna në qoftë se kisha mujt me ja bo. Që nga fillimi prokuroria e ka shpalos tezën e akuzës dhe arsyet pse jeni këtu.